O Zoti im, Ti je bujar dhe nga bujaria yte u bën vetëm mirë robërve tu. Çdo e mirë të cilën e gëzojnë krijesat është nga bujaria yte. Ata që janë bujarë janë kështu ngase Ti ju ke dhënë nga bujaria yte. Mirësitë e tua janë të vazhdueshme, të pandërprera dhe të pafundme, kurse bamirësia e çdokujt tjetër përveç Teje ndërpritet dhe merr fund. O Zoti im! Ti ju jep krijesave më mirë dhe më shumë se ajo që ata kërkojnë. Ti u jep edhe atëherë kur ata nuk kërkojnë, andaj bëje të vazhdueshëm kthimin tim me zemër kah Ti. Më ndero dhe më ngrit me devotshmëri ndaj Teje. Ngrite çmimin e veprave të mia dhe më mundëso të përfitoj nga bujaria Yte në këtë botë dhe në tjetrën. Me mëshirën dhe bujarinë Tënde kërkoj të më bësh prej atyre që nxitojnë drejt faljes së mëkateve dhe xhenetit, edhe që i jap përparësi kënaqësisë Tënde para çdo kënaqësie tjetër.